Vëmendje, detaj që duhet të shihni me kujdes kur blini ujë me shishe plastike. Çfarë dini për rreziqet e blerjes së markave të ndryshme të ujit në shishe? Ndoshta askush nuk ju tha të gjitha detajet që duhet të dini për të kujdesur për shëndetin tuaj. Ajo duhet të tregojë në një pikë në shishe se nga çfarë plastike është e krijuar. Ky informacion është shumë i rëndësishëm pasi çdo lloj plastik përmban kimikate që mund të dëmtojnë trupin e njeriut në shkallë të ndryshme. Lloji i plastikës regjistrohet me shkronja dhe numra, siç tregohet në këtë imazh. Dhe ja çfarë do të thotë secila prej tyre. PET ose PETE. PET është një lloj plastike më të përdorurat në paketimin e ushqimit dhe në shumicën e shisheve të ujit, i destinuar në aplikime të disponueshme. Përdorimi i përsëritur rrit rrezikun e kullimit dhe rritje në baktereve. Këto shishe mund të çlirojnë metale të rënda dhe kimikate që ndikojnë ekuilibrin hormonal. PET nuk dezinfektohet lehtë dhe pastrimi i duhur kërkon kimikate të dëmshme. HDP ose HDPE. HDPE është plastik e vështirë përdoret për detergjentët dhe shishe të naftës, për lodra dhe disa qese plastike. Kjo plastik nuk lëshon pothuajse asnjë kimikat. Nuk lëshon asnjë kimikat. Ekspertët sugjerojnë që të preferojmë të shishe kur blejmë ujë, sepse ato janë ndoshta më të sigurtat dhe përjedhoj përmbajnë ujin më të pastër që do të gjeni në treg. PVC ose 3V. PVC është një e butë plastik. PVC është një plastik e butë, elastike, përdoret për paketimin e ushqimit transparent, shishe, vaj, gatimi, përdoret në lodra fëmijësh dhe kafshë shtëpiake dhe flusk mbrojtëse një mori të tjera produktesh. Lëshon dy kimikate që ndikojnë në hormonet e trupit. Ekspertët sugjerojnë që të blini disa alternativa nëse ka. LDPE. Kjo plastik nuk mund të përdoret për prodhimin e shisheve megjithse nuk lëshon kimikate në ujë. Megjithatë, nuk është ide e mirë të blini ushqim me paketim të tillë. Mund të përfundoni duke ngrënë disa kimikate shumë të rrezikshme së bashku me ushqimin tuaj. PP. Një tjetër plastik e bardhë ose të dukshme që përdoret në paketimet e shurupit dhe kapakët e kosit. PP është e vështirë dhe e lehtë dhe ka aftësinë e përsosur për rezistencë termike. Kur nxehet nuk shkrihet. Kjo është arsyeja pse është relativisht e sigurt. Mund të përdoret gjithashtu kundër lagështirës, yndyrës dhe kimikateve. PS. PS është një plastik ekonomike e lehtë me përdorime të ndryshme. Përdoret më shpesh në prodhimin e gotave një përdorimshe prej stiropori dhe kontenierve ushqimor. Lëshon kancerogen kur ngrehet. Lëshon kancerogen kur nxehet. Është plotësisht i papërshtatshëm për përdorim afatgjatë si enë me ujë dhe ushqim. PC. Përdoret shpesh në prodhimin e shisheve të ujit për atletët dhe kontenier të ushqimit dhe është plastika më e rrezikshme që mund të hasni. Kjo kategori është krijuar nga PC dhe plastika të tjera, kështu që protokollet e riciklimit dhe ripërdorimit nuk janë të standardizuara në këtë kategori. Megjithatë, ajo mbar të rrezikun e rrjedhjes së kimikateve në ushqime ose pije të paketuara me PC të krijuara duke përdorur BPA, bisfenol H.